Si ndërkaq do kemi edhe një takim të nivelit të lartë midis presidentit serb dhe kryeministrit të Kosovës. Për aq kohë sa Serbia përgatit ta përsërisë aktin e 24 shtatorit dhe ka përqendruar forcat e veta tashmë edhe në pjesën e jugore të respektivisht lindore të Kosovës, duke rrezikuar përsëritjen e 24 shtatorit, nuk ma merr mendja se ka kuptim një takimi kësaj natyre. E qartë, për sa kohë pra që kemi edhe Radojçiçin e lirë, por edhe Serbia e ka marrë përsipër këtë përgjegjësi pra për sulmin që ndodhi në banjës të Zvečanit. A mendoni tashmë se do të ketë edhe masa ndëshkuese ndaj Serbisë? Kjo do të duhej të pasonte, por fakti që 24 shtatori nuk është marrë në seriozitetin e duhur, hetimet ende nuk janë kryer, respektisht edhe nëse janë kryer, nuk janë bërë publike dhe masat ndaj Serbisë, përveç paralajmërimeve nga Britania e Madhe, janë ende jo të duhura. Unë prandaj mendoj se tolerimi i Serbisë tutje përsërit, jo vetëm 24 shtatorin, por edhe më keq. Serbia ditë më parë është pajisur me 750 dron kamikaz që ka bler nga Irani. Ndërkaq, ajo është armatosur deri në dhëmb me armatimin qoftë kinez, qoftë rus, madje edhe francez, dhe lind pyetja për kë i gjithë ky arsenal armatimi në Serbi. Ata në strategjitë e tyre nacionale na konsiderojnë ne shqiptarëve, jo thjesht vetëm Kosovën, por shqiptarët si këmbë, si armiku numër një i Serbisë. Dhe në anën tjetër kanë, si thush, aversion historik me Kroatë. Sigurisht që në përballje me Kroatët ata e din se nuk janë të në gjendje të bëjnë asgjë dhe momentalisht nuk kanë ndonjë fërkim të veçantë. Ndërkaq, ndaj pavarësisë së Kosovës kanë reaguar vazhdimisht rrep. Ndërkohë ata nuk pranojnë as integritetin territorial të Republikës së Kosovës, pra kanë politika të qarta agresive. Prandaj situata është tejet alarmante, sidomos në prag të përvjetorit të pavarësisë së Republikës së Kosovës.